të sfidave të reja të kohës, programet e rikreskurave të formuar. Dëshiroj të falenderoj akademisët e këtyre kurseve për një fundën më efektive për përgatitjen. Akademisën Roger Karikën, të nëruar pedagog, të nëruar pjesë marrë, dhe të veçantë të shkollë. Të nderuar gjenerat, të nderuar staf akademik, kursant, kolegë, Larifa, profesor Lisien Bashkuti, profesor Arita. Të nderuar zotit komandant i akademisë të Akademia e Mbrojtjes, si një nga institucionet më të hershme të arsimit të lartë të vend, ka një histori të shtrirë në vite, të mbushur me punë, përpjekje dhe padyshim arritje të mëdha, të cilat i kanë dhënë asaj një fizionomi të qartë, si institucioni më i lartë në sistemin e arsimimit dhe kualifikimit ushtarak në vendin tonë. Kjo akademi është vatra kryesore që përgatit drejtues të niveleve të larta për forcat tona të armatosur, por edhe institucionet të tjera të sigurisë. Ndaj, këtë fakt e vendosë të institucion edhe në patë të përpjekjeve për reformimin e modernizimin e forcave të armatosur. Major Dodinel Tapa.